Ne njerëzit, në përgjithësi kemi udhime, kemi takime, kemi biseda të ndryshme në jetën tonë. Po ka disa biseda, ka disa takime, ka disa udhime të cilat janë udhimet më të veçanta që bën njeriu. Është ai lloj rrugtimi, është ai lloj udhimi, është ai lloj bisede dhe bashkëbisedimi i cili ndodh me veten e gjithë secilit prej nesh. Ky është parakusht i domosdoshëm për të kuptuar dhe botën jashtë. Urtarët e mëdhenj musliman, të cilët e kanë konsideruar veten e njeriut si thelbin e qenies së gjithësisë të cilën neve na rrethon, saqë e kanë konsideruar si dhe Kuranin në thelb ka njeriun dhe veten e tij, e kanë vendosur duke thënë se ai njeri i cili nuk ka lexuar veten e tij, ka mundësi dhe në përgjithësi mbetet gjithë jetën analfabet. Është e domosdoshme që të njohim veten tonë dhe ky lloj rrugtimi të cilin e kemi detyrë ta bëjmë për veten tonë, këtë lloj bashkëbisedimi të cilin duhet ta bëjmë për veten tonë, është rrugë dhe bashkëbisedim që duhet ta bëjmë vetëm ne. Askush tjetër nuk e bën për ne dhe nuk duhet ta bëjë për ne. Në përgjithësi thonë se njeriu i cili ka konfliktet brenda vetes, ose ka ngërçe brenda vetes dhe probleme brenda vetes së tij, ai në përgjithësi përpiqet i kërkojë dhe jashtë saj. Janë ato sfida, ato dileme të cilat njeriu në vendosin të pozicionohet në jetën e përditshme, sipas atyre gjërave që ai ka brenda vetes tij. Në një dualitet të tillë, njeriu mes asaj që është dhe asaj që duket, mes asaj që shfaqet dhe asaj që ndihet, duhet domosdoshmërisht të jetë e ndarë kjo çështje, ose të bëhet siç duket, ose të duket siç ndihet. Kështu thot një urtar i madh musliman. Është e domosdoshme ky lloj rrugtimi sepse kështu e morën të gjithë njerëzit e urtë kësaj bote, të cilët ishin profetët e Zotit gjithësisë. Dhe si ai ka atyre profeti Muhammed, zgjidhte që para se të vinte shpalla hyjnore, në muajin e shenjtë të Ramazanit, shkonte në shpellën Hira. Në atë vend ku ai dëgjonte vetëm veten e tij. Meditonte rreth vetes tij dhe rreth krijimit, rreth pseve të mëdha të kësaj bote. Dhe desh Zoti i gjithësisë që atij të shpallë hyjnore, duke nisur që me fjalën e parë lexo. Pra kumto, pra kërko, pra kupto. Që do thotë gjitha kjo ishte që spari duhet fillonte nga vetja. Kështu më vonë profeti Muhammed në një prej betejave të mëdha që ai zhvillon, kur kthehet triumfator nga ajo, ju drejtohet shokëve të tij dhe ju thotë ne u kthyem nga një betejë e vogël tek një shumë e madhe. Ato i thanë i dërguari i Zotit, ku ka betejë më të madhe se kjo që kaluam ne sot? Kjo ishte shumë e vështirë. Ballafaqim me armikun. Tha jo. Beteja më e madhe është ajo mbi veten tuaj. Saqë shumë prej mendimtarëve të mëdhenj musliman dhe jo vetëm, e kanë konsideruar që nëse njeriu arrin të triumfojë mbi veten e tij, në përgjithësi arrin të triumfojë mbi gjithçka. E thënë ndryshe, nëse njeriu arrin të gjejë harmoninë brenda vetes, të gjejë ekuilibrin brenda vetes, të dijë të kuptojë të mirë dhe të këqijat e saj dhe të vendosë ato në një lloj ekuilibri, në përgjithësi dhe jashtë tij është në kërkim të kësaj harmonie. Nëse njeriu arrin dhe bëhet eksaktësisht ajo që ndihet, atëherë sa është varet nga vetja e tij dhe botën e shikon me sytë e vetes tij. Nuk është i varur më nga rrethanat apo nga kushtet të cilat e ballafaqon jeta, por ai mbetet e mirë pavarësisht sa gjërat këqija takon në jetë. Ai mbetet solid pavarësisht shtrembriveve që takon në jetë. Ai mbetet njëri në një konstante të mirë njerëzore, në një ekuilibër të admirueshëm njerëzor, pavarësisht çekuilibrave që ai takon në jetë. Është ky lloj rrugtimi të cilin ne do mundohemi ta ecim bashkë, dal nga dal duke shkuar brenda njeriut, duke kuptuar sekretin e tij, ashtu si Zoti ka folur për të. Duke ecur dhe duke kuptuar të gjithë ato universin të cilin ekziston brenda njeriut. I urti Abu Hamid el-Ghazali është shprehur se çdo njeri është një univers në vetvete. Domosdoshmërisht duhet të lexojmë universin brenda vetes, që të lexojmë dhe atë çka është jashtë. Në përgjithësi, pra kjo është ajo rrugë të cilën do mundohemi të ecim bashkë, të kuptojmë mendimet, ndjenjat, shpirtin, qenjen, egon, e gjithë ajo gjë që jemi ne. Dhe nëse do ja arrijmë, nëse ne do shkojmë drejt saj, thellësisht brenda saj, atëherë kemi njohur gjën më të madhe që është vetja jonë. Shpeshherë ne, me qenjen të cilën jemi shumë më afër, që është vetja jonë, nganjëherë ndihemi shumë larg, sepse na mungon biseda, na mungon bashkëbisedimi me të. Ndryshe, Azem Shkreli shprehet në dy vargje interesante ku thotë, nëse do ta shikoni veten tuaj sy në sy, çfarë do kishi bërë? Do ta kishi përqafuar apo do ta kishi bërë shty?
Kjo është ndoshta e gjithë ajo çka ne do ecim bashkë në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Duke lutur Zotin që ne të qëndrojmë përballë Saj të sinqertë dhe të jemi ballë përballë vetes tonë për të kuptuar kush jemi ne, çfarë duam ne dhe ku duam të shkojmë ne. Atëherë takohemi në seri të tjera.